Fëmijët shumë mirë janë o njerëz. Unë s'du me fol për fëmijët e mi, ju e dini, nuk du me fol. Boll mi kanë tallë kalamajt. Çunin e dini po. Boll, nuk du t'i përmend fare, nuk du. Nuk du. Video me ata unë nuk hedh mo, do t'i fshi gjithë videot me fëmijët e mi. Më vje keq, djali po shkon në adoleshencë, goca po rritet, nuk mundem mo. Nuk mundem. Do t'i fshi të gjitha, vetëm se janë shumë video, kupton, janë shumë. Do t'i fshi. Le të ngelin me me qa janë, nuk ka problem, vaj lesht, qa hiku, hiku. Po i hidhja videot, unë i hedhja për ju, se ju më thoshit na mungojnë kalamaj, na i trego kalamaj, na i bo kalamajt. Po nuk mundem unë t'i tregoj kalamajt në këtë botë që ka ardhë. E mi e fute. 5 minuta thu ti këtë punë kete. Nuk mund t'i tregoj më fëmijët e mi. Faleminderit. Rihanna. Nuk mund t'i tregoj më fëmijët e mi. Te me për veten time. I kam për veten, nuk i kam për tjerët. Vje keq. E ato kishin qef me bo TikTok me mu. Sa herë, po qa të bëj. Nuk mundem. Paktën derisa të shkojmë 18 vjeç. Aq. Janë shumë vegjël. Djali ka nevojë për mu. Mezi pres ta shoh, mezi pres kthehem. Sa gabime boja, nuk e di çfarë robi pas kam qenë. Nuk e di. E kam thonë unë është faj prindve. Faj prindit është gjithmonë. Kur robi nuk jeton adoleshencë, nuk përjeton adoleshencë, nuk përjeton rinin. Do ta përjetosh kur shko 30 pastaj. Faleminderit o zemra. Po unë s'jam më e vogël, unë jam tash 36 do bëj në mars. Unë tash i përjetoj adoleshencën time, po shijoj jetën, kupton? Vetëm se bëj gabime, se jam torollake, jam budallaq. Mama, dhe s'du ma fol. Nuk du ma fol. Nuk du ma fol se më ikën truni. Zoti madh. E urrej veten time. E urrej. Kam një karakter shumë të keq. Kam një karakter shumë të keq. Nuk kam respekt për veten, për burrat. Gjithë më shkelin me këmbë. Unë s'kam respekt për veten time. Si mund të më respektojnë tjerët? Jam e lodhë. O, zot i madh. Qia nëna, ku kam arrit? Ku kam arrit të hum trunin unë? Të hum trunin time. E kam hum trunin. Po këtë herë kam hum me shnetin, ky është problemi. Nuk e di, do doja të isha shumë e fortë. Do doja të isha shumë e fortë. Për zotin. Mos krijoja varësi nga njerëzit, kupton? Sidomos nga burrat. Krijoj shumë varësi. Ndihem shumë e vetmuar. Lidhem edhe vdes për ato, bëj gjithçka për ato, bëj sikur me më lënë mua ato unë vdes. Maroj, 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 maroj. Veç se me, me më dash mu i dashuri burri, jam mund që tërbom mas atyrve. Kupton? Tërbom. Nuk kam respekt edhe këta më shkelin mu, më shkelin, më shkelin, më shkelin. Unë tu lut si mut, tu qajt, tu vra vetën, e dëshpërume. A kam karakter, a kam respekt për veten. Si mund të lusësh ti një burrë? Si mund ta lusësh? A kupton? S'po flas për të Karen, po po flas për gjithë. Për të gjithë. Kërkoj me zor dashuri, me zor, me zor, o shado ku je zemra. Unë duhet rri vetëm. Unë duhet i heq burrat nga jeta ime. Keq që me thonë me shoqët e mia, me shokët e mia, ato pak që kam, shumë pak që kam. Faleminderit Orian, t'rujt Zoti. Ato pak që kam, këto i shfrytëzojnë gjithë. I qin robt i marrin lek, dhurata, ça nuk i marrin? Nuk duan t'ja din, i lejnë sot, s'i lejnë nesër, gjejnë tjera, biles marrin nga 2-3. 2-3. Kurse unë rri si mut. Jam 36 vjeçe në mars, unë do të gjej një person me kalu jetën. Unë një person me bashkëjetu, nuk është thonë me u martu se s'bën. Unë s'do bëj më fëmijë, unë dy fëmijë i kam, s'do pjell më unë në zemra. S'do pjell unë 50 vjeçe. Rri me gaz gjej një person që don, e një person që s'të don, ta thot troç tjetri, nuk të du. Nuk jena njësoj. Jena raca ndryshme, e kupton? Unë si e çmenme, si e tërbume, si e tërbume, me si e tërbume, si që kam pas bo me të karën e para të marokenin, robqimin. Edhe për atë vrisja vetën dhe për atë vrisja vetën. Ai tu më tregu foto tu qi piçk tjetër, unë tu çmen mas atij, ai tu më rraf, tu më vjell. O mama mia, o mama mia. Kur do ndryshoj, unë o zot, kur do ndryshoj, kur do m'japi zoti mend. Kur do m'japi zoti mend mu. Kur do m'japi zoti mend. O zot. E kam nis vitin tu qajt. Vetëm me sikletë. Vetëm me halle. Pse nuk zej men? Pse nuk zej men? Pse nuk zej men? Jam e zhgënjume nga Tiranët. Më kanë braktis gjithë dhe shoqëria. Dy tre shoqe shqiptare që kisha, kur u ndava, unë un ikën dhe ato. Burrat nuk dun, grabitqare, shoqe kështu. TikTok, ato që njofa, dolën gjithë kështu, besprema. Disa që do takoja, nuk erdhën, nuk bom. Kjo tjetra e funit, s'du ta përmend, e dini vetë si shkoi. Vendosi ma mirë një kar se sa mu si shoqe. Ku di unë? Ku di unë? Aq e keqe pas kam qenë. Aq e keqe. Nuk po gjej. Nuk po gjej ngroftësi. Nuk po gjej ngroftësi për zotin. Po edhe Klarisa ka bo për mu njerëz. I kam dhonë që e kam dhonë, po edhe ajo ka bo për mu. Problemi është si më vendosi më shumë një kar TikToku se sa mua. Kur kari TikToku ta fut gishtin, kupton? Gifteri. Gifteri ta fut gishtin në zemra. Do të martoj gifteri ty, pa vash me grua sa e piçka ka bota. Edhe normal që dhe nga ajo është gënjeva. Normale, se unë e kam pas dash si me qenë një motra ime e vogël, e kupton. Leni burrat mo leni që nuk i shkon menja fare ke unë. As nuk dun t'ja dinë. Nuk dun t'ja dinë, moj nuk dun t'ja dinë. Unë nuk flas, se unë e kam thonë nuk flas, ma unë për gjërat e mia private. Po ta dini ju, unë nuk kam respekt për veten time. Nuk kam. Thot tjetri troç nuk të du, nuk të du, nuk të du, nuk të du, nuk të du. A kupton nuk të du? Po. Nuk të du. Vetë lejoj, unë po, vetë lejoj. O shado. O shado. Nuk më do njeri. Po lej namë. Nuk më do njeri. Nuk më do njeri. Lash nam. Nuk më do njeri. Po kur s'më do nona e baba, do më dojnë burrat, a shoqet. Beri qavësh se fitova 20 euro. Po prap ngela pa burrë. Nuk dija të qaj apo të qesh. Mos bëni me qesh. Pa të mori 20 euro. Ah, qa Po hajde e martu me mu, hajde mër se vdiqa, hajde. Hajde mër se s'më merr njeri mu. Zotin. Nuk më merr njeri. Më çoj edhe kalin. Ka, fal karin. O, zot. Në mërzit. Zot, kam mendu me vra veten, çfarë. Është shumë e mërzitur. Është shumë e mërzitur. Nuk e keni idenë. Për zotin. Për zotin jam shumë e shqetësume. Jam shumë e shqetësume. Nuk e di ça të bëj. TikToku mu gjithë tu më shajt, nuk më do njeri, janë shumë pak. Vetëm tu më shajt, tu mallku. Vetëm tu më shajt dhe tu mallku. Shoh gocat e tjera fitojnë me qef, tu qesh, tu argetu, ha ha, ihi, kurse unë asnjëherë. Mu vetëm tu më shajt, tu mallku, tu shajt, tu mallku. Si ka mundësi? Si ka mundësi? Shatë! Kë po me qesh, mu vetëm kë. Vetëm Shatë shke, thot ku më ka ra kjo budallaqja. Ku më ka ra kjo psikopati, thot. O, zoti ma. Ku më ka ra kjo debilja, mu. Ku më ka ra kjo, mu. E ka gjetë belaja. E ka gjetë belaja, të shkretë. Zoti madh. O, zoti madh, për zotin. Më falni, se më bë me qesh ai kur komenton. Po e kisha muhabetin që ne fitojmë vetëm me mallkime, vetëm me shajt, me... Hy live unë më thot mu tjetri kurv. Unë kurv. Me ke po qihem, unë unë s'po qihem as me këta që kam. Edhe ky që kam nuk më qin. nuk më qin, o vlla, nuk më qin. Për zotin, për kokë ça doni të betohem. Mu më thënë kurv. O, zoti madh. Nuk e di, mëre, nuk e di. Nuk më don as ky që kam, nuk më don. Oh, Allah. Oh, i më kapi, më kapi dhimja gjithani. Të ka parë interneti duke qirë po pusho. është ishi ime i zemra, ka i vit ai video. Ka hik ajo kohë. Ka hik. Oh, zot, ça i kam bo vetës? Ça i kam bo vetës time, pse mo, pse s'më do njeri? Aman o njerëz, a jam e shumë U peshova dje shkova ke vizitat e syve. Se ju thash tu në Dubai janë ndryshe, këtu ju peshojnë sa centimetra je, sa kile je. U peshova dje kisha vite pa u peshu, u tmerrova. O e Rihana, u tmerrova. Ja që isha shnosh, po ja i shumë. Ja me qesh. Ua, kam bipolaritet edhe qesh edhe qaj, kam bipolaritet, jam e smur. Me më të shkon ke psikologu, këta më mbyllin në, në, me në klinikë, më. Kam bipolaritet. Po se vjen dhe me qesh pranaj. Se vjen me qesh se kam hallin të madh, edhe vjen me qesh sepse jam në situatë shumë të keqe. Jo 150, jo. Po më vjen me qesh sepse halli është shumë katastrofë, kupton? Kur shkoi jeta malore. Thua, o zot, u peshova, unë mendoja se isha ke 90 kështu me menjën time 100. Kur hypa aty 107 kile. Kur e shef me sytë e tuja tre numra, 107 kile. Ah, thash unë. Ah, thash unë kështu. Ah, thash, mamma mia. Pak ishte, mu s'më duket aq e madhe vetja për zotin. O njerëz, edhe kush më shef në realitet, më falni se jam veshë çik shumë për 107 kile, ku i kam to 107 kile, më vlla? Prit. Pa kam internet se kur lëviz, kofshat i kam shumë të të mlaja edhe barkun. Si mund të jenë këtu 107 kile? Po bëhem meme. Po bëhem meme sot unë. A kap interneti pa? 107 kilo njerëz. Kofshat i kam të trasha, unë e di. Po pse me 107 kile? Mu i jepja maksimum 90. Jam në në Unë i jepja maksimum 90 vetës time, për zotin. 90 thash me menjën time. A shumë është peshja. Bo, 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 bo. Zoti i madh, si ka mundësi. Jetë robi aq i shnosht. Jam e shkurtër si mut, jam si mut. Jena rracë xhuxhash, rracë muti. Njoni ma i shkurt se tjetri. Eve. Piçka somës. Sa shorë. Edhe cicat përshën, ë? Po janë gjithë dhjami, qa cica shkam unë. Çdo gjë është me dhjam ke unë. Çdo gjë është me dhjam. Këtë veç i grosh. Veç i grosh. A është ky tasi kështu më lal. Gjunin e gjosa na bëhet shefi, a? Qa tasi është ky më lal. Aha, grosha këtu, a? Se për të me la pjatën, për ne, jo për gjë. Aha, të grosha kështu. 107 kile. Mamma mia, kush do më martoj mu? Kush do më martoj mu? Naj qorr, naj sakat, naj handikapat. Naj një që i ka maru jeta. Se një ta man vallaj, jo. Edhe unë t'jem burrë, shkoj qi një modele. Do qi lopën holandeze, gomaren. Të vraftë zoti. E prap nuk e lëshoj bukën, jo, nuk e lëshoj bukën për qamet. Nuk e lëshoj. Për qamet nuk e lëshoj bukën. Katastrofike. Kam bo grosh. Se ka ra krizë ekonomike, qa me bo? Do hajmë grosh.